Mirë, po si ka raguar uh, vetë futbolit, vetë uh, futbolistët, apo përfajsuesit e uh, shquar të futbolit brazilian për uh, Ancelotin, për Carlo Ancelotin? Po të shikojë reagime, do me thënë dhe komendet për Ancelotin kanë qënë gjitha pozitive. Edhe Madje Ralli Madridit, qëtë ditë në sotme, nësi pas medjave spanyole, është vënd lëvizje për gjetur së vendësue. Si shumë muaj para, Madje kishte emra cilët do t'ishi në, në, në rol trajneri të Kreali Madridi dhe Emra që nuk kanë eksperiencë, pak nësi që pash Raul, Madi Arbeloa në rolin e ndimësit, ishte dhe Emri Sabi Alonso, si cili është trajneri aktual i Leverkusenit që bindi dhe me sushën shqiptar Granit Gjaka, që t'ishte pjesë e tyre zyrtarizuar ditën e djeshme, pra pavarësisht një punet jasë zakonshme dhe meritave të, të mëdha që japin Ancelotit, duke se nuk e kanaj shumë problem për, për t'a zvëndsuar. Kjo është ajo që ka bënë diferencën e të, Fiorentino Perez si presidentin skuadrë dhe unë mendoj me gjitha skuadrat e tjera. Nuk unë betë shumë ko me njerë vjetë në vizje, siguron lojtarë që dëshiron, siguron trajnerin që dëshiron, do shta jo si para një dekade që bënd blerje maramend e ofronte shifra shumë të larta, a gjishë tani ani duket se e ka marrë stafetën Arabia Saudite, por është një skuadrë që me Ancelotin, me Benzema, në pa Ronaldo, në pa Benzema, në pa Paskën, pra është pretendente. Mirë, para se të flasim për Gjakën, Dimarian, do të njëgjim dhe materialin, po duha të shkoj pak në Bosnia-Herzegovin, ku kam